Po, shpresoj që këtë gol na jep motiv gjithë lojtarëve kryesisë, shtabit teknik gjithëve që të vazhdojmë tutje drejt titullit kampion. Besoj që ka qenë një gol i rëndësishëm, nuk do të thot pse e kam shënuar, por ka qenë një gol i rëndësishëm për ekipën dhe për vazhdimsinë drejt titullit kampion. Po, e kemi prit një ndeshje vështirë, pasi edhe drita si duan pikë me domos, ju kanë dashur pikë me domos, por e arritëm qëllimin që ti morëm 3 pikë dhe i urojmë gjithëve fitoren. Besoj që do të jetë stabil dhe do të jetë vështirë ta ndalin dukush në vazhdim.